Zhvillimet e fundit në kuvendin e Kosovës mbi çështjen e pakos së ligjeve për transformimin e FSK-s në ushtri të Kosovës nuk po mirëpritet as pak mirë në Serbi. Kjo pasi ushtri i Kosovës sipas disa analizëve në Beograd përbën një kërcënim për serbët në veri. Megjithatë, eksperti i çështjeve të konflikteve ndërkombëtare Dragan Simenović thotë se procesi i transformimit të FSK-s në ushtri është i pamundur të ndalohet pasi sipas tij, e njëjta i përshtatet edhe interesave të disa fuqive botërore. Përfshirë edhe shtetet e bashkuara të Amerikës. Igor Simić, që nga lista serbe thot se veprimet të tilla të Prishtinës janë të papranueshme. A i thot se komuniteti ndërkombëtar duhet të ndaloj formimin e ushtrisë së Kosovës. Kuvendi i Kosovës miratoj në parim pakon e projekt ligjeve për FSK-n. Vendime këto që i është hapë rrugë transformimit të kësaj force në ushtrisë.